Sigurisht. Fitore e Kosovës, natyrë, mas pari kjo ka qenë në një mënyrë ka qenë një fatkeqësi, sepse ka qenë një diçka shumë e rrezikshme që ka mujtë mi ndodhë Kosovës, por është shndru në fitore, fatmirësisht edhe të ju falenderu punës dhe përgatitjes profesionalizmit të policisë Kosovës, por unë mendoj që politikisht nuk është shfrytzuar, nuk po them që të përfituat mbi një situatë caktume, por kjo ka qenë një, realisht ka qenë agresion i Serbisë ndaj Kosovës. Pra ndaj Kosova e ka pas gjithë të drejten, edhe morale, edhe gjithë të drejt tjetër që ta kapitalizonte këtë rast, kur arriti ta zbrapste një agresion nga Serbia. Pa nevojnë që të sulmohet, sepse sulmohet prokuroria, sepse pastaj këtë diskurs degradoj. Dhe më thonë, politika jonë, kryesisht qeveria, u përpoq që e degradoj, dhe më thonë, nivelin e asaj që duhej të ndodhte, të përfitonte, dhe më thonë, përfitimi këtu të duhet kishte qenë në planin ndërkombëtar, jo në planin e mërëndshëm, sepse në planin e mërëndshëm të gjithë qytetarët e Kosovës, shqiptarët e Kosovës, para së gjithash, edhe e kanë pasë shqetësimin që kanë ndodhë një agresion, por në një farë forme edhe e kanë pasat krenarin, rikëthimin e krenaris, një farë loj egzaltimi që Kosova e ka fitu një betej kaq të rëzikshme me folë realisht. Organizimi së që s'po provohet është kështë e qenë gjithaja matin. Sulme ndaj prokuroris ngutja që, apo presjoni që bëj prokuroris për të ngutur, ka qenë këti pa nevojshëm, sepse ata politikan, po aqë sa edhe unë, nuk e njohim që është e procedimit të një aktakuzë, që është ngritet aktakuzë, a kjo është punë e profesionistëve, këtë punë e dinë vetëm profesionistët, dhe për të përgadit një aktakuzë, e cila nuk është lehte atakushme, është ka pas nevoj për kohë, ka pas nevoj për ekspertiza të ndryshme. Dhe unë mendoj që nështë ta ka pas nevoj për edhe ma shumë kohë, për këtu nështë ta me gjithë ata ka ndodhë të farë ngutje për me mërinë simbolike në një viti, në mënyrë që procesi me nisë... Ka lutë rrallë edhe kja, që po bëtë një vit dhe endë skemi aktakuzë. Sepse gjykimi do të nisë me 25, dhe me thonë një ditë masi të mushet viti, sepse për çka ka pas nevoj këtu, u përmend çështja e përfshirjes së Serbisë, nëse do të mund të dëshmohej qartësisht me argumente, me prova, përfshirja direkte e Serbisë në këtë rast, këtu përmendën parafolësit që janë më shumë të njoftën se unë me këtë ngjarje, e përmenën që ka argumentet përfshirës së shtetit Serbisë, por nëse do të argumentohe kjo, atër edhe në aktakuz, nuk e dini se mund të me ndodhë ma vonë, po edhe tash ka mujtë me usilësu jo vetëm si sulm terrorist, por edhe si agresion i Serbisë ndaj Kosovës, nuk e dini nëse mund të kualifikohet një diçka e tillë në këtë mënyrë, është që është i avokatit. Pra penalet që shtetet e bëjnë da shteteve. Po mirëmi, po veç e qartë, këtu kemi... Po nëse e kishin kërkërru Volinin edhe Vucicin, atëherë indirekt i kishra qashtu me agresion. Këtu kemi një state-funded terrorism, do më thonë terrorism i finansuar nga një shtetë, në shtetin tjetër. Do më thonë, këtu kemi situata që janë të njoftona edhe në bot tash, kur Irani për shambull e finansuar Hezbollah për me sulmu Izraelin. Dhe ato thuhën ato sene. Tash, a mundet që këj proces me unda, a mundet në proces gjysor mu përfshi një diska atit, nuk e di. Por, nëse kish pas argumente, kishin mujt me u përfshi. Për këtë është desht ma shumë ko, është desht ma shumë ekspertiz, është desht ma shumë, nuk e di sa ka pas, për ma shumë vullneti barsis në dërkomtare, për të dhanë informata lidur me këta. Dhe vej për atë e agresionit për gjithë që është gjukata në dërkomtare drejtsis në hak të është më sani hindumen tjetër. Në regull, për nuk... A nëse gjukata të njerë së mundet gjukata Po shtetin së nësë mund është me gjyku, shtetin e gjykon me juridikcion e gjykon gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në hapë. Shtetin, kjo është... Po shtetin mund të bëjë agresion. Kjo është e qartë, kjo është e qartë. Por në aktakuz, do të mund të
ishin ofru argumente të mjaftueshme që me theksuni diçka të tillë. Unë nuk e di nëse është përmend aty në akta. Jo, është indirekte përmend, është qëllimi ka pas. Diçka tjetër, do të thonë. Nëse është përmend fakti që shumica e automjeteve ushtarake atë ditë kanë hyrë në Kosovë masi është vrarë polici Bunjaku. Një pjesë e madhe armatimit ka hyrë masanej, do të thonë gjatë asaj kohë, prej kohës kur ka ndodhur sulmi, ka vazhdu agresioni i Serbisë, ka vazhdu me hy armatimi edhe automjetet nga Serbia në Kosovë. Dhe këto elemente pastaj e krijoi një situatë tjetër mendoj. Prandaj nuk ka pas nevojë për ngutje dhe mendoj që për do bëjë në advazhet politik. A duhet insistuar pra që të ndërlidhet edhe Vučići dhe Vujini dhe të tjerë? Patjetër që po. Patjetër që po. Përndryshe ky kish me u trajtu, ky kish me përfundu si një proces, na e dim afërsisht provat mendoj që janë të mjaftueshme, që ata tre persona kanë me u shpall fajtor, edhe ata të tjerët. Me këto prova, domethënë nuk kanë çfarë rezultati tjetër me prodhu. Mirë po, ky ka me met një akt terrorist. Akt terrorist mund me qenë me hedhë një bombë me një dyqan, për shembull. A ndryshe është kur s'po ku krijohen premisa që me qu qështën matutje. Pse jo dhe në gjykatë ndërkombëtare, eventualisht.